Sot jemi mbledhur për të diskutuar për rolin dhe rëndësinë e Këshillit Kombëtar Shqiptar. Dihet se zgjedhjet për Këshillin Kombëtar Shqiptar do të bëhen me 26 dhe kjo ndoshta është hera e parë që faktori politik në Lugin Preshevës është unik drejt pjesëmarrjes në këtë proces. Atëherë fjalën ndërse dhe hyrse do t'ja jap Zotrit Jeff Billy, i cili do t'i jap disa përgjigje me pjesëmarrjen e shqiptarëve në zgjedhjet për Këshillin Kombëtar. Faleminderit edhe titullit Pikom për ftesën që më keni bërë. Jam këtu në Bujanov si koordinator i zyrës së OSBE-s. Nuk jam njohës i gjithë rrethanave politike këtu, por kam përvojë gjatë kohë në rajon me ndihmën e kolegëve në zyrën tonë të OSBE-s. Shpresoj se do të arrij të jem në krye të detyrës shumë shpejt. Por kemi disa porosi si OSBE për këtë zgjedhje. Së pari, jemi të kënaqur si OSBE me faktin se partitë politike do të garojnë në këto zgjedhje. Që Këshilli Nacional Shqiptar është pranuar nga të gjitha subjektet politike dhe që të gjithë kanë pranuar të garojnë për në këto zgjedhje. Organizimi i zgjedhjeve deri tani duket se po shkon mbledhje e nënshkrimeve, përpilimi listeve posaçme, po shkon mirë, shpresojmë se organizimi i zgjedhjeve edhe më tutje do të shkojë mbarë. Ne si OSBE do t'i bashkojmë këto zgjedhje si të gjitha zgjedhjet tjera që janë organizuar në Serbinë Jugore deri tani. Do të bashkojmë edhe procesin, edhe ditën e zgjedhjeve do t'i kemi monitorues në teren. Shpresojmë se gara në këto zgjedhje do të jetë fair. Partitë politike, listat zgjedhore në fushatët e tyre do të jenë të qeta dhe që gara do të realizohet në bazë të parimeve të shëndoshë politike. Edhe shpresojmë që pas zgjedhjeve të gjithë subjektet që do të fitojnë vende në Këshillin Nacional do të punojnë së bashku në interes të komunitetit shqiptar. Sidoqoftë, mendimi ime është që mbrenda 4 viteve është punuar mjaft, ka sukses si Këshilli Nacional, por di pengesat kryesore që duhet të cekemi në vërtet 3 kanë qenë, një shkurtimi mjeteve që nga Ministria për 30% për shkak mos daljes popullatës në regjistrim, që na ka kvalifiku në 5.809 banor, dhe ka qenë mos bashkëpunimi me pushtetet lokale për shefë Bujanovës, tre, mos gatishmëria qeverisë e Serbijës që të gjitha të kërkesa që ka Këshilli Nacional, rreth tekseve, rreth informimit, rreth kulturës, rreth zbatimit gjuhës, nuk kemi gjetë në një përkraje të madhe. Dhe treta është tash që është sfida dhe më kryesore, për shembull, është edhe zhvillimi i antarëve të Këshillit Nacional, ku prej 29-ve na kanë zogluar në 15 dhe ne kemi bërë ankesa në gjithë institucionet edhe të relevante ndërkombëtare, po ashtu edhe në Ministrinë e pushtetit qendror dhe lokal, mirë po kemi hasë në vesh të shortë dhe s'kemi asi. Përmendet se nuk ka pas bashkëpunim me pushtetit lokale, pushtetit lokale gjithmonë në punë, për bashkëpunim, për ja dhe për sunme të lloj lashme të cilat opinioni është i njoftuar dhe pikërisht ose nëse e marrmi gazetën nacional prej numrit të parë, unë publikisht ku kërkoj prej numrit të parë deri te fundi këshillin isha ka mbrendësi dhe aty vjen në përfundim se si është çështja. Unë shpresoj se Këshilli i Arshëm Nacional, pasi se është një vullnet i mirë nga gjithë subjektet politike që të marrin pjesë, nuk mund të premtoj që do të jetë dhe do të bëje diçka të pamundshme. Do të mundohemi të punojmë në drejtim, por do të ndalemi të keqen, të cilin e kam pas për shtetin lokalin, sepse Këshilli i Dertashëm Nacional, përveç atyre fushave 4 që u desht me ligj
të kryer arsimin, kulturën, informimin, përdorimin e simboleve dhe gjuhës, pa të filluar të dalë jashtë kurnizat vetë, bile shpeshu merke edhe me çështjet e urbanizmit edhe punë tjera të cilët nuk i takojnë. Dhe shpresoj se koalicionet e ardhshme të cilët do të formojnë Këshillin Nacional, do të mirën vetëm ato katër fusha të cilët janë për interesin e shqiptarëve të Luginës Preshevës, por edhe shqiptarëve jashtë Luginës Preshevës, sepse është do të jetë një Këshill i shqiptarëve në Serbi. Ka shumë çështje për të punuar në drejtim, sidomos nuk është vetë çështja arsimit, është çështja kulturës, çështja informimit, çështja përdorimit të simboleve kombëtare dhe shpresoj se pasi se nuk do të jetë më një Këshill vetëm një partije, do të jetë shumë më mirë se siç ka qenë. Kjo është mendimi jem dhe në këtë drejtim jam optimist. Përmes pjesëmarrjes në institucione ne duhet të angazhohemi për përmirësimin e pozitës së shqiptarëve në Luginë e Preshevës. Dhe kjo pra në radhë parë paraqet një konfirmim të politikës PVD-s, të cilën ajo që nga viti 1990 nga themelimi i vet e ka trasuar duke marrë pjesë në zgjedhjet e përgjithshme që janë mbajtur gjitha niveleve në që janë organizuar edhe për rajonin tonë. Unë shpresoj që pavarësisht se ka kritika se ka qenë e keqe apo ka qenë sherri te Këshilli Nacional, që mandatin e ardhshëm Këshilli Nacional mos ta përcjellin këto vështërsi të cilat i ka pasur deri tash. Në radhë parë me qenë se gjithë po marrin pjesë, nuk do ta kemi atë aspektin e bllokut apo bojkotit ndaj institucionit si institucion, se kjo ka qenë një ndër mangësit apo sfidat me cilat është ballafaqur Këshilli Nacional, që mandaj Beogradi zyrtar i ka arsyet, i ka kriju hapsir politike me thonë se nëse shqiptarët se pranojnë, atëherë kjo institucion së është valid. Dhe e treta sfid që dhe kryetari Beqiri e përmendi, ishte ajo zvoglimit të mjeteve financiare. Rezultatët, thash, gjithmonë mund të diskutohen nga aspekte a është bo mjaft, dhe pse nuk është bo mjaft. Por të thuhet se nuk është bo prej Këshillit Kombëtar kur gjo, në më thonë është atë vërtet një pa drejt që mund të thohet për individve të pa përgjeshëm, të i mos i ditë ose ato të arritët punën e vetë Këshillit Kombëtar. Se pse nuk është arritë ma tepër? Unë kom bindje, pasi na kemi qenë aty, ka disa faktorë që kanë ndikuar. Një, thom, subjektet që nuk kanë marë pjesë ati, janë mundu në format të ndryshme, ta degradojnë atë organ. Ta degradojnë në të formë, dhe më thonë se nuk ka prej ati organi kur gjo, gjithë shka punon ai organ, dhe më thonë, është, ndoshta, jo me vlerë, jo në interes shqiptarve, edhe si ati nuk vlenë të përkrahë. E dyta, pastaj, me formimin e parë, edhe të komisionën, edhe në përgjithësi të këshillit, ndoshta nuk kanë qenë edhe njerëz të adekuat, thom adekuat në thojzë, që edhe në vetë delegat e këshillit, po sidomos edhe në për komision, ndoshta nuk kanë mund të deleguan të gjithë ata që kishin mund me kontribu ma tete në lamit për kace, ju në bëllu ato komisione dhe me ko, pas e është pas e kanë mund me dal edhe mos di ose mos e angazhim të atil. Në mund ki pas rast, ndoshta, që ki ka pas njëri që ka pas angazhim, por nuk ka pas kapacitet, ose e kundërt. Dhe kjo sigurisht bon me kuptue edhe anën qëtër që kemi pas prej pushtetit qendror, vazhdimisht që nuk ka qenë në përkraje të këti organi, edhe ajë dhe më thonë e kanë dimuat pjesën qëtër të vetë vendazve këtu, dhe më thonë që mos të arritë rëzatë e duara. Këto kanë diku për momentin e pikrishëm që ne si u dëshimi luha deri momentin e fundi se a duhet marim pjesë. A duhet marim pjesë në ate se që tash aj ligjë i atjerit, jo që është avansu që do tjetë ma tërheks për gjithë subjektet, po përkundra që tash që është disa ingerenca jo në marë, që është ta, për e Këshillit Kombëtar, dhe më thonë, edhe nuk kemi shumë ma tërheks, nuk është që shka qenë 2010. Në anën e dytë zvoglimi i delegatëve prej 29 në 15 ka qenë vërtet një sen që po mendojmë se dhe më thonë është ketë, është një masë ndëshkuse qeverisë së Serbisë, me bojkotin tonë në zgjedi, në dalje, në registrim, dhe më thonë në format të ndryshme po ndëshkuane. Dhe që tash edhe
Këshilli Kombëtar me këtë zvoglimin e numërve të delegatëve, domethënë, vjen ndesh me atë vijën e bojkotit të zgjedhjeve. Dhe gjitha këto kanë ndikuar domethënë në aktualitetin tonë se a duhet dalmi ose me një formë të bojkotojmë, por të gjithë të bojkotojmë. Letë ndijet zëri i arsyes i shqiptarve, por me bojkot. Nëse nuk mundemi me veprim në institucion të ndikojmë, atër të veprojmë me bojkot. Por mos i shumica dullon kuptohet se dhe qenë pjesëmarrëse këti organi, këti institucioni, atër edhe u dëshet do tjetë pjesë e këtëne zjedhë. Ashtë momenti për shemës që të bomi, të organizomi, të dalmi, është mirë për ta përshëndetur, që gjitha subjektet politike na provum gjuhën e bojkotit edhe në zgjedhjet parlamentare edhe më herët jo daljes në zgjedhjet parlamentare, po kjo është çështje e shqiptarëve që përmes Këshillit Nacional i të bën shqiptarët dhe i organizon shqiptarët ta bëjnë një sfidë për zgjidhjen e problemeve në gjitha fushët. Këto janë fushët e ekspertëve. Në kohë që ta bëjmë një këshill nacional edhe të hymë vetëm për vetë vete. Jo, jo. Qëse duhet bëhet një këshill i mirë fillt. Jo përmi knas apetitet e një subjekti apo tjetër. Këto është çështje. Nuk ka interes. Edhe në qofë se e marrë si çështje këshilli nacional, atëherë duhet mirët seriosisht me zgjidhjen e problemit të shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Edhe është një fat i mirë, është një fat i madh që do të po participojnë edhe me koalicione, po edhe me shoqërisë civile, me mbështetjen e faktorit ndërkombëtar, sepse forma dhe mënyra më e mirë mos me faktorin ndërkombëtar që duhet me bë presion qeverisë së Republikës së Serbisë. Këshilli Nacional ka bë diçka, nuk mund të themi se nuk ka bë fare. Atë vetëm ai verbëri ose ai shurdhëri, pra nuk mund t'i shoh apo t'i dëgjoj. Por ka mund të bëj më shumë, sigurisht që ka mund të bëj më shumë. Por kohën dërmuese Këshilli Nacional bashkë me direktivat që i kanë pasur anash, shigjetat që kanë pasur anash, kryesisht janë marrur me ankesa ndaj pushteteve lokale, me bllokimet e institucioneve, sidomos autoritetit shkollore. Domethënë nuk kanë ndihmuar proceset, por kanë tentuar të blokojnë, gjithsesi të pengojnë proceset në për institucione. Dakord, jam plotësisht me kryetarin e Këshillit Nacional kur thotë se ju zhdon pak ose fare hapësirë në televizionet publike, se edhe ajo është një taksapagues si gjithë shqiptarët e tjerë, dhe duhet t'i jepet hapësirë, ne jemi pro dhe jemi hapësirë, se jemi në demokraci dhe na quajmë vetes së tillë. Por në djetë të kohë, haron kryetari Këshillit Nacional se sjell vendime unitare duke penguar të institucionet që përmenda pak më herët, të kujtë janë ata institucione, duke shkelur vendimet e organeve legjitime të institucioneve pushteteve lokale në Preshevë dhe Bojanoc, dhe ata janë shqiptarë. Do më thënë, nuk mundë të drejtoj që gjithet në njërën kahje vetëm. Nëse ndalim edhe të se të lëmi arsimit thuë se janë kaqë tekste, kanë qekë që u jam drejt për drejt, drejtor shkolle dhe balafëqua në shdo ditë me tekste mësimore, nuk mund të ketë tekste të mirëfilta mësimore nëse nuk, para prakisht nuk ka plan programet të mirëfilta. Shqiri Nacional është dashtë merët më tepër me plan programet mësimore, pastaj hartimin e teksteve mësimore të mirëfillta.